Ah bon, okay. Moi la vidéo. Ministria e mbrojtjes po ndjek me vëmendje situatën e krijuar në vend për shkak të përkeqësimit të motit. Tre ditë më parë, Drejtoria e Përgjithshme e Emergjencave Civile, tani më në varësi të Ministrisë së Mbrojtjes, përmes një shkresë zyrtare, ka porositur në mënyrë të veçantë të gjithë prefektët e qarqeve, drejtuesit e bashkive, drejtuesit e institucioneve qendrore, rajonale dhe ato vendore, për marrjen e masave urgjente për përballimin e çdo situate emergjente, si dhe sigurimin e kushteve të jetës normale të komuniteteve. Jemi në komunikim të vazhdueshëm me pushtetin vendor, me Ministrinë e Brendshme, me Ministrinë e Bujqësisë dhe Zhvillimit Rural apo Ministrinë e Infrastrukturës dhe Energjisë për marrjen e masave, për sigurimin e ushqyesave dhe rrjetit furnizimit me ujë të pishëm, për problemet që mund shkaktohen nga përmbytjet, për kontrollin e argjinaturave të lumenjve në bashkëpunim me drejtoritë e bordeve të kullimit dhe subjektet kontraktore shfrytëzuese të inerteve të lumenjve. Po ashtu jemi duke monitoruar akset rrugore dhe mbajtjen e hapur tyre për qarkullimin normal të mjeteve. Pushtetit vendor i është kërkuar sigurimi bashkëpunimit me OSHE-n për mirëmbajtjen e linjave të furnizimit me energji elektrike të komunitetit dhe në mënyrë të veçantë të furnizimit të hidrovorve, ujësjellësave të qyteteve dhe fshatrave. Në cilësinë e Ministrit të Mbrojtjes, i bëj apel të gjithë qytetarëve, veçanërisht në zonat e prekura apo të riskuara nga rreshjet, që të ndjekin udhëzimet që po u jepen dhe do të vazhdojnë të u jepen nga zyrat e emergjencave civile pranë prefekturave dhe bashkive përkatëse. Parandalimi i pasojave dhe siguria e jetës të çdo qytetari është detyrë parësore për gjithë përfaqësuesit e pushtetit vendor dhe për çdo efektiv të forcave të armatosura. Dhe edhe njëherë i drejtohem çdo qytetari që të bashkëpunoj dhe të respektoj udhëzimet e strukturave përkatëse për të kapërcyer vështirësitë dhe për të përballuar çdo situatë sipas parashikimeve që mund të përkeqësohen në ditët në vijim. Efektivet e forcave të armatosura janë në krye të detyrës dhe do të vazhdojnë të jenë pranishëm pranë komunitetit siç kanë bërë deri më sot për të ndihmuar në rastet e ndërhyrjeve të mundshme. Faleminderit. Tani e kuptuat pse ju kam thënë lulish artist. A e kuptuat? A kuptuat në gjithë, kur thosha është artist, kujtonin se unë thallesh. A e pat artist. Sy për sy. Me shifra në dorë. A e pat. Edhe ta tjeri të një kokën. A e patë. Edhe është artist. Dhe unë them, unë e japë, dorekën. Ti e jepë, jo thot ti se jepë. Ore, ti e jepë, jo po ti se jepë. Se është artist, qa ti thuash? Se kam unë fajë. Unë dola fola për amendamentet e PD-s. Fjalla i me parë. E mori fjallën tre herë kryetari PD-s. Dëgjuat në një amendament PD-s ju këtu? Unë fora pra me dhe pëtës, respekt për propozimin dhe opozitës, por me keqardhi e refuzim, dakord. E bëra në mënyrën time, ja, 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 një tjetër artist. Dhe pastaj e kam unë fajnë. Me gjitha të, edhe një gjithë tjetër duhet në vizuar. Nuk e kemi ditur. Pas ka bërë kënë Tiranë,
në ato 4 vite, projekte pa fund, punë pa fund. Ka arritur deri dhe ngëll gropën Ajdinit. Pse e mbylli që aty brënda mos pastroheshin para? Qari bëri, e la mbylli. Ligjin, mos e merë në fjallin për shkët. Ligjin. Si asë në zonës i pajkon, asë në zonës i pajkon. Sta kam suar asë pajkonica, asë fanoli ty, asë krimin, asë drogën, asë tavolinat në kriminellet, asë orta krimet ta. Se ku i kem suar këto, është puna jote. Ska ngejt biografia jote të bëhet këtu nga unë për vitet dhe formimin tënë. Na njojnë shqiptarë, e din qa shkolle ke ti dhe nga qfar shkolle vjen ti, dhe qfar shkolle e qfar formimi ka mundë. Andej ku kam patru unë rastin të formohem e të edukohem, një nga normat shoqërore është që vetëmburrja është kompleksi humsë. Vetëmburrja që del këtu dhe thua, unë jam oratori më i mirë, e ti zbën, është kompleksi humsit, kede kujtesën, kede probleme kujtesën. Kede probleme kujtesën, s'ka problem, shqiptarët nuk kanë probleme kujtesën, sa po i the. E di pse është kompleksi humsit? Dhe pse është ky problemi shqiptarëve, se me qenë s'do merresh? Se ti nga që ke kompleksin e humsit, ti nuk duron dot gardh. Kjo t'ka shtyrë në martërin me krimin, unë nuk them. Nuk marë guximin do të them që ti e kriminel në shtyrë. Po unë them që ti prej ditës parë, e qenë ka që i pasigurët për vetën tënde, për formimin tënde, që nuk e ke asë konicës, asë nolit, sa që e ke pas të domosdoshme të lidhesh me krimin dhe kriminelet, që në bashkisë, që para bashkisë tonë ca primiqve të të. O mos të akthejmë të në një vend batutash dhe të shetemesh. Faktet janë këto. Tirana në bërë e levatriqëm, për para të të të. Po, po, e bërë, po e bërë e levatriqe, se këtani mos përmendi memra, se disa për tyre sjetojnë më. Ti ka përmend, Sali Berisha, këtu dhe tjerë. Pse e bërë këtë? Sepse më psikologjinë e humësit, ti kishë nevoj për muskulin e tyre, për paratët tyre që t'jepin ty siguri. Pra ndaj bashkove dhe gjithë qelpsirat, si pas sentences famshme të Muçnjanos, 2013. E me gjitha të, duke njohë rotacioni politikë si merit dhe vlerë demokracisë, Partia Demokratike të bërë tjerë. Që në atë moment të aprisje lidhjen të ndë të provuar me krimin dhe të bësh e kriministe. Nuk u përdo të kriministe asë në ditë vetë. Ke 8 herë, 9 herë sa është vetëm këj parlament, që vjen këtu dhe surmën opozitën, surmën mua, qa e ti? Kryetari anti-opozitës, për bëmë një minutë kriministe, por që kriministe. Por nuk bësh do. Tu ka shumë vite që nëzire naftë, që në sistemin e parë të në Vahogjës, binesë kanë qenë edhe në kodët Italisë, ka qenë Italie, kanë pas shpuhë këtu, por nuk kohë se ka në i sasit madhe nafte, shumë pak ka, ja dhe që zojnë, ka 2 vjetë është i kjo është privatizuar, ka që ka tim privatit është i. S'kemi asiloj përfitimi, ndjojmë vetëm e erën e naftës, po mi di qëka tjetër jo. Po, ma para, kur ishë shtetin, e mërshim gazin, përdoshim gazin që në vëndëse që shkote në ajre, përdoshim nese, nuk mërën gazin dhe asë. Të është i ikën shumë në ajre, së përfitone, kanë heka ta, privatë. Për t'i vestu, që ka investu vetëm se gjoja bojnë i pastajnë kështë, po pastajnë fare. E kanë trunë i një bot tjetër aty dhe kanë bënë si tip dogane këtu, se vjene dhe naftë në rasa. E bimë të, e depozitojnë dhe marën kur dhe shesin. Jo, deri dhe shesin nuk ka, nuk ti gjithë këtë. Pa mërështë se fërën dhe në të mërëja ka në ato. Nuk t'i pito janë në mërëf 5 puse, janë 6-7 në rrasë kisha. Ka që. Jo, jo, në s'kemi asë lojë përfitim. E të shi, i më mësu matë erën e nafës, po. Qa të dojmë nësë, nuk.
me biles të firmat private, edhe ata punëtor që kanë qenë këtu, i ka hek, se ka pagu në i vitet sa pare. Jo mo që të përfitojmë ne që kemi kontributur. Vitet e fundit që është nuk ka patur asin shpim, asin kërkim. Fare. Që kanë qenë ato? E para? Që më bankon, para se ndroj sistemi. Vetëm ato puse janë po dhe. Asë një lojë profitimit. Asë nuk e dimë se kush i kanë privatizu, se kush i ka. Nuk e dimë fare, po ne s'kemi asë profitimit. Asë nafra, asë për gazi, se kam dhe i gazi puset, po nuk ka profitimit. Shati jo, ja. Kjo njive që zonë nafë mbajtëse, se shpimet para këtu jërë bëjqën në 35, në kohën e Italisë. Unë kanë arsu kjoja italiane që i ka në gjerë puset e naftës edhe njëfë në si naftë, naftë me cilësi shumë një. Ashtë ndryshe nga ato zonat tjera naftëmaj, se tje ka naftën me cilësimet dobet, tje ka me cilësimet një. Po, fshatë, po thuj se 80% e fshatë, anë një kësën. Tu kanë metër vetë në pensionisat, s'ka më tri jo, ka një një kësën. Përfitime ku ti unë të shi se që mund të them. Se që projekt është mund të kërë, që mund të bënë, që ose të bënë, që ose të shumë të hapën në i zonë, që në zirë të kamë më them që mund të kërë të përfitime, bate për gazin, po nafta dje kjo është monopolës.